kuat me dorëcu. Dy drejtues mjetë është ranë në prangat e policisë pasi qarkullonin të dehur në autostradën Tiranë-Durrës. Në 164 km. Pas kontrolleve të cilat vijojnë çdo fundjavë, policia rrugore pezulloi dhe 12 leje drejtimi, pasi shoferët janë në timon dhe konsumojnë alkol mbi normat e lejuara. Por pavarësisht masave ka ende drejtues makinash të cilat lëvizin tej normave të shpejtësisë. Në autostradë policia ndaloi një shofer i cili ecte me 164 km në orë. Veç kësaj, policia rrugore ka nisur një fushat sensibilizuese për drejtuesit e mjeteve. Në të gjithë vendin shpërdajnë fletushka mbi mos përdorimin e alkoolit, vendosjen e ripit të sigurimit, shpejtësin apo dhe ruajtjen e distancës së sigurisë, si dhe respektimin e semaforve e të këmsorve.